kur thoni nga baza në qendër njëri bashkimi demokratëve i referohani edhe zotit Basha apo edhe deputetëve të zotit Basha si një opozite vetme sepse pam dhe theksuam edhe pak më parë në kronik një gjumë më të zbutur tone më të zbutur atë zotit Boci në drejtim të zotit Basha ndonse në fund më pas e quan edhe vetëm deputet të opozitës, por ka vënd për një bashkim të opozitës, pra, nëse ftesa dhe bisedimet të negociatet ka nisur dhe male atët, a ka vënd edhe për demokratët e Bashës? Po si s'ka nuk ka demokrat Bashës, ka demokrat. Sa, nuk ka demokrat, sa të Saliut, as Bashët, as Gazit, as Tasajmirit, as Kudion Mera. Ka demokrat partiz demokratike, dhe kjo është qëndrimi final. Që duhet të them që pa tjetër më që ka, zoti Basha besoj si mund t'i bëj llogarit ka do të ketë ai makinë llogarisë që t'i bëj llogarit njësoj si ne që vetëm me një mbështetje që ka sot nuk e di të marr 2, 3 apo 4 deputet, njësoj si edhe pjesë të thopsëve të tjera. Po të mbani mend, unë në deklaratën e mia atëherë kur ishte vetëm 2 ndarje dhe jo 3, kam deklaruar që kjo zgjidhje vetëm në ulin në tavolin, të hyllin Chelsea midis zotit Basha dhe zotit Berisha. Sepse ata janë problemi, shkaku dhe pasoja e gjithë saj që ka ndodhur. Domethënë, ata ka qenë fillimisht ndarje midis të dyve, vendimi për përjashtimin e zotit Berisha, domethënë më pas ajo që nisi zoti Berisha, këto kanë qenë dy hallkat që kanë çarë demokratët. Tani ndoshta jemi në tre, por ama fillimisht kjo ka qenë. Ndaj që them patjetër që do të ketë, por realisht e shikoj pak më të vështirë lidhjen direkt me zotin Basha për të qenë realist dhe i sinqert. Se sa 2 copëzët e tjera për partisë demokratike për të bashkuar.